Kosovarët nuk janë vetëm pushues në plazhin e Shëngjinit. Ata janë drejtuar kësaj zone bregdetare edhe me bizneset e tyre. Janë të identifikueshëm nga emrat dhe klientela. Në të gjithë bregdetin e Shëngjinit vjen re biznese që janë hapur nga kosovarët, ndërsa janë përshtatur mënyrës së jetesës që kanë pushuesit, që sigurisht më të shumtë në numër janë kosovar. Po, Shëngjini e kam zgjedhur pse Shëngjini janë më afër edhe njerëz pak a shumë janë dialektin kanë sikur na. Shumica e kosovarëve vin Shëngjin, do të thonë. Kemi ardhur këtu e të punuar në Shqipëri, në Shëngjin. A shumë janë sikur se vetë bëjnë gjëra si në Kosovë. Edhe kur kanë filluar të vinë kosovarë më shumë këtu në Shëngjin. Bregdeti i Shëngjinit ka gjetur frekuentim masiv nga shtetasit kosovar, ku 80% e pushuesve vinë nga ky shtet. Kjo ka bërë që kjo zonë të marrë një vëmendje të veçantë, ndërsa së fundmi janë dhe bizneset kosovare që i japin një zhvillim tjetër kësaj zone turistike.